Emocione, dritate ndezura që ndryqojnë në portretin e tyre të bukur e magjepsës. Sfilat dhe një mbrëmje plot shkëlqim. Ethet e garës janë në limitet e tyre, sepse nesër është finalja e madhe. Miss Globe, një nga evenimentet më të rëndësishme të bukurisë në botë, edhe këtë vit do të zhvillohet në Shqipëri. Ky spektakël i jashtëzakonshëm pritet të sjellë në qendër të vëmendjes shkëlqimin, elegancën dhe magjinë e bukurisë ndërkombëtare, duke bërë Shqipërinë një skenë të jashtëzakonshme të një eventi global. Miss Globe 2024 kishte në fokus që të gjitha konkurrentët të njihnin të gjithë Shqipërinë, sidomos zonat malore. Ky event nuk është vetëm një konkurs bukurie. Konkurrentët që vijnë nga çdo cep i botës do të shpalosin për te i bukurisë jashtme edhe inteligjencën, pasionin dhe dedikimin e tyre për kauza globale. Hijeshia dhe stili unik, buzëqeshja dhe mirësia nuk mungojnë në këtë event të jashtëzakonshëm. Por si është parë në sytë e tyre Shqipëria? Ato tregojnë të impresionuara për bukuritë natyrore dhe mikpritjen e ngrohtë të Shqipërisë, njerëzit dhe dashurinë që kanë marrë prej tyre, dhe sigurisht, traditat dhe ushqimi i mirë. Në natyrën e bukur e të pakrahasueshme të Malit të Tomorrit, duke u përgatitur për finalen e Miss Globe, të gjitha vajzat do të ndajnë me ne eksperiencën e tyre të veçantë prej disa javësh në Shqipëri. Petri Bozo, organizator prej më shumë se 2 dekadash i Miss Globe, tregon se këtë vit ka risin realizimin e eventit, siç është edhe përfshirja e dy shteteve të reja. Ja, jo, qëllimi principali i joni që kur e filluam këtë historinë 2004 ka qenë që të sjellim sa më shumë vajza nga 5 kontinentet në Shqipëri për të zbukuruar këtë gjën që ne e kemi të mrekullueshme edhe për të shpërndarë si informacion në gjithë botën, kështu që ndihemi krenar që në vitin e 21 janë më shumë se 900 e ca konkurrente nga 5 kontinentet, nga shtetet pa menduar në njërë që si këshim dëgjuar, që kanë ardhur në Shqipëri, kanë fotografuar, xhiruar, çuar lajme në vendet e tyre, kështu që është një eksperiencë e jashtëzakonshme. Ky edicion është pak më interesant sepse ne ndërtuam një tur më të gjatë për të gjetur lokacionet të cilën nuk i kishim prekur më përpara delegacionet e tjera. Gjithmonë përpiqemi të gjejmë një atraksion ndryshe vit mbas viti për ta ridimensionuar edhe madhështinë që ka kultura, tradita e vendit edhe pika turistike që janë shtuar shumë tashmë. Emocionet janë gjithmonë sepse këtu Shqipëria është vendi i papritur. Në çdo moment mund dalin një e papritur dhe bën më interesante pastaj. Ka adrenalinë gjithë kjo gjë. Prandaj më mban në këtë formë se më vijnë të papritura në momentet e fundit, duhet mendosh gjithmonë të kesh një plan B ose një plan C nga mbrapa. Kështu që e zgjidhim edhe në moment fundit diçka. Cila ka qenë sfida më e vështirë e këtij kompeticioni këtë vit? Sfida e vështirë ishte udhimi i Miss Globe-it në zonat ekstreme veriore të Shqipërisë, që nuk ishin qenë përpara, duke kaluar ta marrën Vermoshin deri në Plavë dhe Nguci, ku vëmë një shfaqje në shesh të Nguci-s me temperaturën një çikë të frikshme, sepse shfaqja u zhvilluan rreth orës 6:30 të mbrëmjes me 3000 ca njerëz në shesh. Ishte një ngjarje shumë e rrallë për banorët e asaj zone. Turi ka proceduar drejt Shqipërisë mesme në zonat e Divjakës, Lushnjës, sepse vajza që përfaqëson Shqipërinë është nga Lushnja. Pastaj në pjesën e Bregdetit, duke filluar me Vlorën, Ndërmiun, Imarën edhe me pit stopin ku ndodhemi sot Beratin, që është i fundit nga mini eventet që ne bëjmë. Dhe pastaj drejtohemi finales për 15 tetor që është ngjarje e madhe. Për ishtë së vërtetës, që nga momenti që kemi marrë ne deri tash në këtë gjithë kontribut 21 vjeçar është ngritur jashtë mase, edhe sot bëm pjesë në top 5 eventet e rëndësishme të botës, kështu që është një ngjarje e vogël për këdo femër që vjen përfaqëson klamurin e vendit vet, po edhe ndërkohë është prezente këtu. Mëson shumë gjëra interesante, shumë gjëra të reja, sjell traditën e vendit vet në këto bashkëbisedimet që bën me publikun shqiptar dhe merr më të mirën e Shqipërisë për ta çuar atje. Kështu që gjitha është një marrëdhënie bilaterale e dy anshme. Pra Shqipëria përfiton pak nga traditat e tyre, siç do përfitojë sot nga kostumet e tyre që janë njëri më i çuditshëm se tjetri. Edhe ato kanë marrë më të mirën e Shqipërisë për ta çuar me fotot, me video, pastaj bën tifozët këtij vendi, vinë pastaj me familjarët e tyre për ta vizituar etj etj. Ky është qëllimi i këtij eventi në mënyrë absolute. Promovimi. Çdo event i kësaj kategorie ka për bazë të promovojë vlerat e vendit që organizohet. Për fat mirë të gjithë drejtuesit e dikastereve që mbulojnë këtë event, që është kultura dhe turizmi, e din shumë mirë që Petri ja del, kështu që i bien shkurt dhe nuk financojnë.
po, duart orkasi në fund, kjo është shumë e rëndësishme, duart orkrytë. Parë premton finalja e 15 orit. Po do ketë shumë surpriza, është gjunaf që ti shprejtë tashi, po do jetë... Sepse duhet me pa tjetër mos të mungojnë dhe të shojnë dhe të ndjekin këtë duhet finalja. Duhet tjetë shumë interesante, kemi shumë performanca të artistëve shqiptarë me fanë botërore që do vinë të jenë pjesë e eventit, si performus. Vajzat janë përgatitur me skenografi, me koreografi dhe skenografin që ka bërë nga Studio Rebus, që ka pak element shqiptarë dhe gjithë skenografia po të ato të vjetre në finale dhe jetë si një qyllim nga ato që ka bërë dikur artistika me gjeni. Pra do ketë një garë shumë e fort. Konkurenca është interesante, e gjitha është një harmoni perfekte, lidhur midis bukurisë, imazhit mrekullueshëm të shumë shteteve dhe muzikës performuese të vajzave në sfilata dhe të këngëtarëve performues në finale. Do të kemi për herë të dytë vjen dhe suporton eventin Getting Image dhe modeli me famë botërore tashmë Eltoni Liriani, i cili do të ketë sfilatën e vet të dedikuar në këtë event duke amplifikuar në mënyrë të frikshme gjithë eventin në për gjithë social data e botës. Çfarë bën Petri pasi mbaron misin? Shoh shpinë gjyshe se kam atje në Mangalen. Masi të mbaroj deri një orë do shkoj të haj një liko atje se kam atë gruan e kushuririt që bën liko të shkëlqyer dhe ikim në Mangalen. Dhe kështu do përmbylli rrugtimin për 2024 për sa i përket Miss Globit. Falenderoj shumë dhe shumë sukses. Rezi po e presim finalen. A do të riktheheshin në Shqipëri? Konkurentët tregojnë mbresat që u ka lënë vendi ynë dhe se për çfarë do ta zgjidhnin përsëri. Hello everyone. I'm Karolina Groska. Përshëndetje të gjithëve. Un jam Karolina Groska dhe përfaqësoj vendin tim të bukur, Poloninë. Jam shumë e lumtur që erdhëm në Shqipërinë e bukur dhe që përfaqësoj vendin tim. Më pëlqen te masë Shqipëria, panorama, malet, ushqimi tradicional. Jo, vi për herë të dytë. Isha 2 vjet më parë me pushime në Verë sigurisht, por edhe tani në Vjeshtë Shqipëria është shumë e bukur. Every girl is unique. Çdo vajzë është veçantë, çdo vajzë ka një pasion unik, të gjitha janë të ndryshme dhe përfaqësojnë shtetet dhe kulturën e tyre, por ne jemi të lumtura, sillemi mirë me njëra tjetrën dhe nuk kemi konkurrencë. Gjithashtu, unë shijoj momentin dhe jetoj sikur të ishte dita më e bukur e jetës ime. Albania is just amazing. You know, Shqipëria është e mrekullueshme, me detin, malin, nuk e prisja këtë natyrë magjepsëse. Shqiptarët janë zemër mirë dhe kanë ushqim shumë të mirë. Kjo është gjëja e parë që të bie në sy. India është e famshme për ushqimin pikant, kurse këtu në Shqipëri ushqimi është shumë i shishëm, por jo pikant. Kjo është gjëja e vetme që më mungon. Për mua India është vendi më i sigurt sepse s'kam udhëtuar asnjëherë jashtë saj. Ky është udhëtimi im i parë ndërkombëtar. Nuk e prisja si atë ndjesha kaq mirë në Shqipëri. Ju jeni shumë mikpritës, të dashur dhe shumë të sjellshëm. Po, njerëzit këtu janë shumë të mirë. People here are so kind. Do të ktheheni përsëri? Definitely. Patjetër që do të kthehem. Jam shumë e emocionuar. Jam më shumë e emocionuar se sa nervoze. So, Nika, I'm Prada from Thailand and this is my first time here in Albania also. Jam nga Tajlanda. Është hera e parë që vinë në Shqipëri dhe në Europë. Shqipëria është vendi i parë që më ka prekur në zemër. I kemi rënë kryqet rrethor Shqipërisë. Shkuam në Vermosh, i cili ishte vendi që më pëlqeu më shumë dhe ishim të rrethuar nga natyra. Kur u zgjova, ishte qetësi absolute. Ushqimi këtu është i shkëlqyer, djathi fantastik. Më pëlqen shumë djathi. Njerëzit janë shumë të sjellshëm, e ndjej veten si në shtëpi. Çdo herë që ham, dëgjoj këngë dhe kërcejmë valle tradicionale shqiptare. Jemi kënaqur shumë me vajzat, është vërtet e mrekullueshme. Do të martoheshit me ndonjë djalë shqiptar? What do you think? I might. I mean the guys here yeah, it's mundet pa shumë djem seksi këtu dhe vajzat janë shumë të bukura. Kush e di, edhe mund të martohesha këtu. It has been an amazing experience. Është një eksperiencë e shkëlqyer. I gjithë udhëtimi ishte i bukur. Nuk mund të them diçka në veçantë sepse i gjithë eksperienca është shumë e bukur. Unë jam nga Gjermania dhe shumë shqiptar kanë qenë në Gjermani më parë. Jam nga Berlini, jam rritur në kryeqytet dhe atje ka shumë shqiptar. Jam rritur e rrethuar nga shqiptar dhe nga kultura e tyre. Unë kam shok shqiptar dhe jam shumë e emocionuar që kam ardhur këtu. Është era e parë që vi dhe jam shumë e emocionuar. Tjetër gjë është të kesh miq nga një kulturë dhe tjetër ta shohësh dhe ta përjetosh atë kulturë.
Këtu njerëzit janë të lumtur, plus kur është ushqimi i mirë, njeriu lumturohet. Ushqimi këtu është i mirë, kështu që kam arsye për të buzëqeshur. Kam piketuar shumë vende të mrekullueshme ku dua të rikthehem. Ka qenë eksperiencë e shkëlqyer dhe dua ta ripërjetoj. Ajo që dua të bëj pasi erdha këtu me Miss Globin, i cili jep shumë përparësi turizmit, përfaqësimit të Shqipërisë si vend dhe si kulturë, është se dua të mësoj për historinë e Shqipërisë. Kjo ka qenë një nga përgatitjet që bëra teksa bëhesha gati për Miss Globin. Mësova për këtë vend dhe për historinë e tij. Ishte mrekullueshme, interesante dhe më hapi sytë për këtë vend. So wonderful and so interesting and eye-opening as well. Hello everyone. I can say that the experience. Përshëndetje të gjithëve. Mund të them se ka qenë një përvojë mrekullueshme. Shqipëria është një vend i shkëlqyer. Sinqerisht mendoj se nuk është vlerësuar sa duhet, sepse jo shumë rumun e vizitojnë Shqipërinë. Kur i pyeta miqtë e mi se cilat vende do të vizitonin, ata përmendën Greqinë, Italinë, pra vendet më të njohura për turizmin, ndërsa unë mendoj se Shqipëria është po aq e mirë sa ato vende dhe ka shumë për të ofruar. Kam parë plazhet, malin, peizazhe të mrekullueshme. Mendoj se keni vende fantastike. Është një vend i denj për të vizituar, edhe njerëzit më pëlqyen shumë. Që kur erdha këtu, krijova një miqësi shumë të mirë me Miss Shqipërinë. Nuk e dija që ajo përfaqësonte Shqipërinë. Folëm dhe ajo u prezantua. Aty e kuptova që ishte Miss Shqipëria. Është vajzë shumë e mirë, por të gjithë njerëzit këtu janë të mirë, të ngrohtë. Jam e befasuar nga dashamirësia e tyre, gjithashtu nga mikpritja. Kam parë edhe disa djem shqiptar, nuk ishin të shëmtuar, kështu që kush e di se çfarë ka rezervuar universi për mua? Who knows in the future what the universe is preparing for me? So yes, it was my first time in Albania and I've been po, është era e parë që vi në Shqipëri. Kam 2 javë këtu dhe e kam shijuar shumë. Njerëzit janë shumë dashamirës. Të them të drejtën, isha pak nervoze para se të vija, sepse do të isha vetëm në një vend të panjohur, por njerëzit janë shumë miqësor dhe unë ndjeva e mirëpritur. Më ka pëlqyer ushqimi vendas. Provova byrekun shqiptar, më duket se ishte me djath. Nuk ma than saktësisht me se ishte bërë, por ishte shumë i mirë. Shumë mendojnë se miset janë një figure e përsosur, por unë mendoj se çdo kush ka të metat e veta dhe nuk ka asgjë të keqe. Si Miss Globe Holanda, uroj t'i tregoj botës se askush nuk mund të jetë i përsosur, por rëndësi ka që njeriu të jetë i lumtur. Shqipëria ka shumë vende të bukura, për shembull malet. Në Holandë nuk kemi male, kështu që ishte një nga gjërat që vlerësova më shumë në Shqipëri. Shokët dhe shoqjet e mia, pasi pan fotografitë dhe videot që postova, thanë një zëri se duan të vinë ta vizitojnë Shqipërinë. Uroj të kthehem në vendin tuaj me miq dhe familjen. Po, kam mësuar të them përshëndetje. Shpresoj ta kem shqiptuar mirë dhe faleminderit. Përshëndetje and faleminderit. Yes. Yes, it was my first time in Albania and I heard that Albania was. Është hera e parë që vi në Shqipëri. Kisha dëgjuar se Shqipëria njihet për turizmin, kështu që kisha shumë pritshmëri. Ishte e vërtet. Pata rastin të shija natyrë, njerëz dhe shumë gjëra të tjera fantastike, por ajo që më ka mbetur më shumë në mendje është që kur bëra ecjen e parë në pasarel në hotelin Melia, kur u shfaqa për herë të parë në publik këtu, pas shfaqjes po më prisnin shumë fëmijë, të cilët donin të bënin fotografi me mua, sepse pan fashën time dhe dinin që isha nga Koreja e Jugut. Sipas programit ne duhej të vishnim kostumin tradicional shqiptar dhe të takoheshim me presidentin dhe me zonjën e parë. Më pëlqeu shumë se si dukesha me kostumin tuaj tradicional. Ishte shumë i rehatshëm. Vishej lehtësisht dhe nga që ishte i bardhë, më shkonte dhe me fytyrën. Mendova se mos ndoshta ishte mirë ta blija atë kostum. Pa dyshim, por do të sjell edhe miqtë e mi, sepse dua ta shohin edhe ata se ç'vendi mrekullueshëm është Shqipëria. Okay. I want them to see how amazing this country is. It's one of the most important honor that I get to represent my country for the first time in 20 years. Është nder për mua që përfaqësoj vendin tim pas 20 vjetësh në Miss Globe. Në Shqipëri vizituam vende të mrekullueshme, malet, plazhin. Kam parë plazhet më të bukura dhe më blu që kisha parë ndonjëherë. Ndihem e nderuar që më zgjodhën mua si Miss Globe Sri Lanka. Do të bëj gjithçka që mundem që t'i tregoj botës se çfarë mund të bëj Sri Lanka. Të gjithë këtu janë shumë të mirë. Vajzat janë fantastike, stafi është shumë i gjinshëm dhe mezi po pres finalen. Everybody has been so sweet. The girls are amazing. The staff is incredibly helpful and I'm really looking forward for the finale. Cili ka qenë ushqimi yt i preferuar deri tani?
Nuk e di si ta them, ishte byreku shqiptar. E provova kur erdhëm në hotel dhe më pëlqeu shumë. Do të doja ta shijoja prap. Është një mundësi që të vjen vetëm një herë në jetë dhe jam falendëruese që na kanë falur kaq dashuri. Janë kujdesur shumë për ne. Shikojeni se në ç'vend kemi ardhur. Të gjitha hotelet kanë qenë shumë të mira. Jam mirënjohëse. Përpiqem t'ua them këto fjalë përshëndetëse të gjithëve. This is a huge honor for me as I am the first. Ndihem shumë e nderuar sepse jam e para që përfaqësoj Bangladeshin në Miss Globe dhe fjalët nuk do të mjaftonin për të thënë se sa krenare jam për vendin tim. Uroj që ky rrugëtim të vazhdoj për Bangladeshin dhe vendi im të jetë çdo vit i përfaqësuar nga Miss Globe. Ajo që mund të them për këtë përvojë deri tani është që ka qenë e mrekullueshme. Shqipëria ka shumë gjëra të bukura. Më pëlqen shumë moti këtu. Ka diell gjithkohon dhe është e pamundur të trishtohesh. Ky mot sjell vetëm lumturi. Jam dier shumë rehat kudo ku kemi shkuar, edhe njerëzit janë të mrekullueshëm. Ushqimi pastaj, të mos flasim më. Ushqimi që më ka pëlqyer më shumë është trileçja. Tani që po shkon drejt fundit, jemi të trishtuara që po mbaron kaq shpejt. Ndoshta nuk do t'i takoj më vajzat që njohëm këtu. Që të jem realiste. We're probably never gonna see again. If I am realistic. Përfaqësojnë vende të ndryshme, por flasin një gjuhë. Gjuhën shqipe. Zvicra, Malizi, Kosova dhe Shqipëria rrëfejnë si e kanë gjetur veten në këtë konkurs global. Experience shumë e bukur do të thoja, është një experience që vjen vetëm një herë në jetë, edhe përgjegjësi shumë e madhe njëkohësisht sepse po prezantoj shtetin tim dhe jo veten time. Experience shumë e bukur me Adrianën, jam njohur sepse jemi në të njëjtën dhomë. Kur jam bërë selektimet, kemi rastësisht që të jemi të dyja në të njëjtën dhomë dhe që flasim të dyja shqip. Si e ndjer kur ke parë që Adriana dinte shqip? Është shumë interesante të mendosh që shoqen e dhomës do ta kesh të huaj dhe nuk do flasësh shqip, por ty të ka ndodhur krejt ndryshe sepse Adriana flet shqip. Po, Adriana flet shqip edhe ka atë sensin e humorit shqiptar sepse është e vështirë që disa shprehje ti përkthejmë në gjuhën e huaj edhe nuk ta kuptojnë në shumicën e rasteve, kurse me Adrianën jemi gjetur shumë mirë të dy. Tani unë jam kurioze, Adriana, të më tregoj pak si ke mësuar shqiptin në Malë të Zi, apo ke lidhje familjare me ndonjë nga Shqipëria? Po, në Malin Zi, në Olqen, jena të folë njëjtë edhe sërbisht edhe shqip. Nënën e kam njëjtë shqiptare, edhe tash në shkollë kam mësu ma shumë shqip, edhe në shpi pak me nënën. Të pëlqen gjuha shqipe apo shikon shumë të vështirë? Pra të pëlqen shumë. Ti ke ardhur besoj edhe më parë disa herë në Shqipëri, meqëse ke edhe nënën nga Shqipëria, besoj ke qenë më shpesh. Cili vend të ka pëlqyer më shumë, edhe që mbasën ndonjë moment edhe e ke menduar të rrie pak më gjatë ose ta provoje të jetoje këtu? Tash për tash, Tirana më shumë. Si e ndjer gjatë ditë të rrugëtimi, ke patur emocione, ke patur frikë, ke patur pasiguri? Po, kam pasur parë një herë, kam pasur shumë frikë, se gjuhën anglisht nuk kam ditë më shumë mirë, pa para ndër kur kam marrë dhomë, kam pa anglisht. Edhe pra ka qenë për të dyja, ka qenë një bingo që keni patur njëra tjetrën në dhomë. Si po e prisni finalen? Se tani po ja afrohemi fundit. E keni parë ndonjëherë njëra tjetrën si konkurrente? No, jo. Tani, aty lexon Zvicër, tu lexon Kosovë, po ju të dyja jeni nga Kosova. Do më tregoni pak si fillim, sepse e mora vesh ju të dyja jeni shoqe shumë të ngushta me njëra tjetrën dhe keni ardhur këtu si dy shoqe, pavarësisht se përfaqësoni vende të ndryshme. Si fillim më tregoni për eksperiencën që keni në Miss Globe 2024 dhe më pas do më flisni pak për shoqërinë tuaj. Po. Unë më me thonë që u kanë eksperienca jam e më mirë deri tani. Kom kalu shumë momente të bukura. Ndërsa unë kam fillu tash me marrë me modelizëm. Për mua është kuja si hapi i parë, ama një hap shumë i madh. Edhe jam shumë e lumtur që kam marrë pjesë në zgjedh. Si e keni përjetuar pjesëmarrjen, të gjitha këto që duhet jeni gati që nga ecja, veshja, gjithçka tjetër këto, kushtet që keni ju, miset? Si ju është dukur, e vështirë, më tregoni pak më shumë për ata anën që ne nuk e shojmë, se ne shikojmë vetëm sa bukur që duken dhe mjaftohemi me kaq, pa kërkuar më tepër se çfarë vështirësish keni ju, çfarë kritere që duhet i arrini për të qenë këtu ku jeni. Me thonë drejtën është kogja një pjesë e vështirë, duen shumë veshje, është pak e lodhshme, amo sa kohë? Për e bën me qef, në vasi që ka kam shumë mirë. Sa kohë ju është dashur që të përgatiteni? Mu gati gjysë viti. Gjysë viti. Keni qënë një kohësisht duke folë me njëra tjetër, një keni bërë përgatitjet në dhe njëtën kohë bashkë? Po, në qoftë se do gjendeni në natën finale për balë njëra tjetërës?
Nuk e di, unë e... Pjeti e vështirë. Shpesoj që fitoj me e mira, ajo që e meriton.